Berisha, folët me misionin faktmbledhës edhe për protesta që ka nisur Partia Demokratike dhe meqë jemi tek protestat, në protestën e 28 shkurtit, a do të kursehet parlamenti duke qenë se mbase duhen shmangur situatat pranë xhamisë si protesta e shkuar? Tani, çfarë diskutuam me partnerët tanë, miqtë tanë, thashë dhe njëherë, i bëhen sipas rregullit Chatham House dhe nuk mund ta nxjerr në publik, janë ata që mund të bëjnë ndonjë prononcim, sepse janë ata fact finding, ne jemi, në, po. Kurse, për sa i përket, ne kemi mbajtur qëndrimin më korrekt ndaj xhamisë, asnjë protest, asnjë protestues nuk ka kalue në segmentin nga ura e Tabakut tek dera e parlamentit. Kemi përjashtuar tërësisht nga veprimtaria protestuese. Por, këta bandit kanë hedhur sasi të pafundme gazi për të revoltuar besimtarët që falnin namazin. Kanë futur me dhjetra trupa në taracat e bashkisë. Pra, cili është qëndrimi ynë? Qëndrimi ynë është ky. A e patë ju sa hudhën gaz në territorin e Partisë Demokratike dhe bomba tymuse? Mirë, po ajo është rruga jonë, ajo është rruga e derës sonë. Nga ajo rrugë ne do hymë. Kështu që i garantoj besimtarët se në mënyrë absolute në territorin karshi xhamisë, Partia Demokratike nuk do të zhvillojë asnjë aktivitet proteste. Por natyrisht i garantoj organizatën kriminale se s'do mund të mbrojnë parlamentin duke u betuar se gjoja po mbrojnë xhaminë. Njerëz të pa fe, pa din, pa iman, njerëz që vjedhin qytetarët e tyre, nuk kanë asgjë të përbashkët, as me besimin, as me xhaminë, as me kishën, as me teqenë. U dakordësua për llojin e protestës, zoti Berisha? Ku? Për llojin e protestës në datë 28 shkurt. Po dakordësohemi, po dakordësohemi. Lloji i protestës, si thatë do Po, jo, do jetë, ndryshe do jetë, ndryshe do jetë. Ne tani kalojmë në forma të ndryshme protesta, diversifikojmë, kemi kreativitet. Do eksplorojmë 77 format. Urdhëro? Do eksplorojmë format të tjera të 77 formave? Po, do eksplorohen forma të reja. Një nga format. Një nga format. Bllokimi i rrugëve. Të gjitha format janë në konsideratë dhe kjo është vetëm protest. Ne kemi vetëm protest. Ne, domethënë, qëndrojmë, ne besojmë tek, nuk kemi një, domethënë, është rruga e vetme. Do të çdo asgjë s'përjashtohet. T'jemi realist, opsionet janë të gjitha. Ju përshtes. Tani më duket se ata nuk kanë ma program këtu, kështu që jeni të lirë. Po. Faleminderit. Të bezdisë.